Cllevion Serbiano futet në live në TikTok dhe ngacmohet nga fansat duke I kujtuar se kënga e re e Noizit është bërë diss për atë. Benzi rimban titullin kënga e re e Noizit dhe ishte tepër thumbuese për gangon. Ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Tashmë nuk dim ç'të mendoj. Ndërkohë Cllevion Serbiano nuk ka dhënë asnjë informacion më tepër nëse edhe ai e di që kjo këngë është për të apo jo. Dim të themi gjithashtu se Cllevion në bashkëpunim me miqtë e tij më të ngushtë është në një armiqësi me Noizin, Stresin e shumë reper të tjerë. Thank you.